nëse gjykata nuk e pranon që kërkesën tuaj për lirim, a do të ketë një drejtues tjetër të deleguar në fushatën e PD-s? 14-a. Fushata do drejtohet sigurisht që janë 11 drejtues për çdo qark, lider të çdo qarku, do ketë një grup qendror në komunikim konstant të vazhdueshëm me Sali Berishën. Nuk ka mekanizëm, janë të pashpresë ata që mendojnë se mund të uzurpojnë, mund t'i uzurpojnë, apo t'i caktojnë Partisë Demokratike kryetarin. Është çështje sovraniteti. Pra Berisha e rikonfirmon që do jetë ai në krye, dhe pyetja tjetër është nëse PD fiton zgjedhjet, a do jeni ju kryeministër apo do të delegoni dikë tjetër? Sepse gjithmonë është thënë që kjo mund të jetë një nga tentativat për të shmangur një ardhje drejt për derës, ose ndoshta për të zbutur pak raportet me ndërkombëtarët. 15-a. Unë kam sqaruar dhe përsëri insistoj. Fitoria e Partisë Demokratike dhe koalicionit do të ketë një, të themi një, do shoqërohet me një referendum për kryeministrin e ardhshëm, pavarësisht se Sali Berisha është arkitekti i fitores, përsëri ai gjykon që të pyetën shqiptarët, do ftoj unë cilin do që dëshon ta sfidoj Sali Berishën në votën e qytetarëve për kryeministër. Një risi moderne, modernissima, kjo në funksionimin e një opozite. Dhe pyetja e fundit që lidhet me këtë blok me zgjedhjet është pak më e gjatë për gjithë ti, është ju keni përzgjedhur një javë më parë ekipin tuaj që do të drejtoj fushatën për qarqe. Ka dy gjëra që bien sy, mungesa absolute e zonjave në PD, kur vetë PD ka pasur drejtuese qarku që në vitin 1997, që ka qenë në vitet më të vështira, dhe vendosja në drejtim qarkut personave që kanë qenë humbës në këto qarqe, në zgjedhje të përgjithshme apo lokale. Kam përmendur sa emra aty, cila ka qenë analiza që ju keni bërë kur ndërmorët këto përzgjedhje? Treshi. Së pari, çështja e parë është një defekt serioz i diktuar për fat keq nga një realitet dramatik shqiptar. Realitet lokal dhe qendror në të cilin bandat bëjnë ligjin. Bandat bëjnë ligjin. Bandat vendosin me vrasit serial, me urdhër të Edi Rams, kudo. Në këtë kontekst, ndofta llogaritë nuk janë mirë, por është gjykuar të jenë burra të cilët të përballen me realitetin. Dhe garantoj gratë dhe vajzat, demokrate, por dhe të mbarë shoqërisën, sa ata do kenë të gjithë vendin që meritojnë në parlamentin e ardhshëm shqiptar dhe në qeverinë e ardhshme të Partisë Demokratike. Shtruhet problemi se ka disa prej tyre që janë humbës. Rezultati që diktohet nga bandat është rezultat banditesk. Është rezultat që nuk shpreh vullnetin e zgjedhjeve shqiptar. Askush s'mund më thot mua se në vitin 2021, në vitin 2023, nuk u përdoren bandat. Bandat janë hanxhart e krimit me cilët Edi Rama ekzekuton fletë të votimit përveç të tjerash, para se të futën në kuti. Ndaj dhe, por këta janë njerëz, ka një gjë tjetër. Krahasuar me analogët e tyre, me rivalët e tyre në krahun tjetër, janë të pakrahasueshëm. A mund të krahasohet Belin Kliçi me Erjon Incineratorin, me Erjon Pesdën, me Erjon Pylli 1 milion,
pas ka asuar kur, dhe shqiptarët po i kuptojnë mirë gjërat. A mund krahasohet Gazbardhi me Lubi Ballukun, që ndërton rrugët me çmime 10 herë më të shtreta se Kroacia? Kush të doja me regjistër rrugët? A mund krahasohet Ervin Saljani me maznikun e mafjes, që ka firmosur me Miljoranzin, bosin e Ndragec, që është delinkuent dhe një nga firmatarët tek 5D-ja? A mund krahasohet Agron Gjekmarkaj, intelektuali i shquar, me Hulusi Manjen, e çantave Louis Vuitton e di vetaj? Çfarë krahasimi mund bëhet midis tyre? Si mund krahasohet Flamur Hoxha me Pandeli Majkun, që ka dosjen në cilën flitet në përvrasje elektorale, dhe që Edi Rama ja tumbi kokë Pandeli Majkus? Pra, këta janë përfaqësues të qytetarëve, vetëm të opozitës, po të qytetarëve shqiptarë këta të Partisë Demokratike, kurse ata që ka dërguar Edi Rama janë përfaqësues të ti dhe të botës shqiptare, të krimit elektoral, të korrupsionit, të krimit ordinerë. Pra, paga shumë, nuk do të ketë njëri tjetër që do të drejtoj fushatën, gara për kryeministër tha do jetë një model i ri, nëse do ndodhë, do ketë emra të ri në listën e deputetëve, dhe justifikoj mungesën e grave me çështjen e problematikës në zgjedhje. Atëre, unë po kapem me pak pika. Po kapem me një nga pika, se si që thënë tjetëri. Përsa i përket Metës, që tha që lidhja e tij është e ngushtë me Metën, unë them që problemi është më i madhi Metës, sepse tashmë Berisha logon e kanë, nuk ka nevojë shumë për Partinë e Lirisë. Është përkundër Azi Meta, që do ketë nevojë më tepër për Berishën, sepse Partia e Lirisë është në dyshezë të mërshme. Kjo e para. E dyta, strategjia që kanë zgjedhur dy partitë, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, në këtë rast që ky e justifikon Berisha duke thënë vlerat e njerëzve gjithë me radhë, janë dy strategji të ndryshme, të cilat dinamizojnë në një farë mënyrë Partinë Socialiste, se Partia Socialiste vjen në listat hapura emrat e rinj, dhe vjen në listat e mbyllura emrat e rinj dhe listat hapura ata që janë emra të vjetër, pra i vjen në konkurrencë me njëri tjetrin. Kurse Berisha i fut në lista të mbyllur njerëz që në 2021-in ishin të gjithë drejtuesqarqesh dhe kanë humbur. Leska, Gjekmarka, Tritan Sheu. Kjo nuk është vendosur akoma. Pra kush është deklaruar? Të drejtuesqarqesh. Ato listat e mbyllura. Atyre. Problemi i listës së mbyllur kush është? Në listën e mbyllur ti ke një Partia Demokratike, ja, po nuk është deklaruar, si do të deklaruar, ma fakto. Ska dalë lista akoma. Po mi pra, po do ato do dalin, ja do i shohësh. Po fal, ti po parashikon. Po, ndërkohë që brenda Partisë Demokratike ka një luftë të ashpër. Për Belin Kolliçin janë të gjithë të revoltuar që do jeti vetëm në Tiranë dhe e ke shumë gabim, sepse nuk ka rëndësi, fakt Belin Kolliçi nuk do jeti vetëm. Diskutimi nuk e kemi bash, diskutimi jemi po komentet. Jo, po pritam në studio jemi. Jo, nuk kemi. Jo, po jo, duke thënë faktet e gabuara. Dhe tjetra gjë është listat e mbyllura vetëm në Tiranë. Heqin faktikisht mundësinë një konkurrencë të fuqishme brenda PD-s. Do kishte qenë shumë më e mirë për PD-n, po të kishin qenë listat e hapura. Se me listën e hapur do kishte vullnet dhe dëshirë. Të nuk e dim akoma. Partia Demokratike i ka listat e hapura që ngesa grave. I ka listat e hapura që të primaret. Se nuk bën Partia Socialiste që me listën e mbyllur ti e kufizon Partinë Demokratike. I vë një fre dhe nuk e lejon ato të ketë një konkurrencë të mirë. Listat e mbyllura i vendosi gjykata kushtetuese dhe votat e Edi Ramës, nuk i vendosi opozita. Për atë punë. Pa. Se ja keni faturuar komplet opozitës të gjë dhe ka mbaruar. Jo, nuk, opozita, nuk Partia Demokratike, në 11 dhjetor vendosi për primaret dhe i respektoi për kandidatët e bashkisë. Ndërkohë me gjithë ato që nuk do kemi absolutisht të shohësh, që që për të tjerë nuk shoh fare asnjë lloj force të reje. Kush është aty drejtues qarqesh? Është për të rritur një fushat protestash. Dhe për të rritur frymën dhe për të arritur objektive shërbimi teknike. Pra, janë ata njerëz të cilët dhe mund të garantoj që shumë nga emrat që nuk do performojnë, nuk do të fare në listë. Fare do janë listë nëse nuk performojnë. Do i fitojnë. Ju është dhënë shansi për të qenë lidera qarqesh, po jo për t'i bërë bisht. Pra, jeni duke thënë fakte që nuk janë deklaruar. Ju më përmend emrat që tha Berisha, nuk merren fare me diskutimin që kemi bash tani. Unë në bazë të emrave që tha Berisha, diskutimin që keni me mua. Thash që është një listë mbyllur, nuk ke konkurrencë. Po nuk mund të thuash fake news për ballë. Jo.